Numër shumë i lartë lëvizje është në pikën e kalimit kufitar të Qafë Thanës. Burime zyrtare bëjnë me dije se gjatë 24 orëve të fundit, nëpërmjet kësaj pike kufitare kanë hyrë kanë dalë diçka më tepër se 5000 shtetas shqiptar të huaj. Ndryshe nga herët e tjera, gjatë këtyre orëve të fundit, numri hyrjeve nga Maqedonia e Veriut ka qenë më i lartë se i daljeve drejt i vendit me 2667 shtetas. Pjesa më e madhe e tyre kanë qenë shqiptar të vendit fqinj, të cilët kanë bërë me dije se do të kalojnë fundjavën në qytete të ndryshme shqiptare. Gjatë 24 orëve të fundit nga Shqipëria drejt Maqedonisë së Veriut kanë dalë 2337 shtetas, një pjesë e së cilëve përdorin fqinjët për të kaluar në shtetin e lehtë. Për të përballur këtë fluks, pala jon punon me 5 portele, 3 në hyrje dhe 2 në dalje. Ndërsa nga Greqia drejt vendit tonë nëpërmjet kapshticës kanë hyrë 272 shtetas dhe 117 mjete.